parë, Erioni premtoi bizneset vogël uljen e taksave. Megjithse 2 vjet në qeveri, nuk pati asnjë nismë për uljen e taksave të bizneset vogël. Përkundrazi, 2 vjet më parë qeveria premtoi rilindjen e ekonomisë dhe u zotua se politikat fiskale do të bëheshin në dakordsi me Këshillin Ekonomik. Ndërkohë që deri më tani, 2 vite me radh, në dhjetor të secilit prej viteve që ka qeverisur, rriti taksat pa dëgjuar zërin e askujt. Erionin qeveri mbronte idenë që rritja e taksave sjell punësim, ndërkohë që kjo rritje taksash solli një rritje të papunësisë prej 7%. Partia Demokratike beson ndryshe. Partia Demokratike beson në alternativën e uljes së taksave. Erioni dien qeveri premtoi bizneseve një fond për punësimin prej 4.5 milion dollarësh, që do të shkonte në fire në Vlorë, ndërkohë që në fire në Vlorë sot kemi eksodin. Ku janë këto para? Ku ka shkuar fondi i cili duhej që të mbështeste uljen e papunësisë? Ndërkohë që 2 vite nuk kanë mbajtur asnjë premtim, madje e kanë zhytur vendin në varfëri, kanë rritur taksat, kanë rritur çmimet, kanë detyruar mijëra biznese që të mbyllen, sot dalin përsëri me të njëjtat premtime, riciklojnë të njëjtat premtime me ambalazh ndryshe. Faleminderit.